Këtu jemi në fshatin Bele, e cila gjendet në komunën e Kuksit, e ndryshave në lindja e lokës teme, Xhamile Susuri. Kjo është pjesa e poshtme e fshatit, por nuk po shihet për çka kësa është mrapa aty. Aja atje është shkolla prej klasës 5 e lartë. Këtu janë disa shtëpi. Një temperaturë, pse jemi në anën tonë është kogja nxehtë, këtu një temperaturë e ftoftë, dini erë po fryn. Këtu janë disa shtëpi. Familjarët e lokës janë atje lart. Jetojnë në këtë pjesë ku janë shtëpitë më të larta, domethënë këta. Pastaj vije lart mali, shko akoma ka borë. Dielli nuk vi deri dikur në ora 10 apo 11 për shkak të këtij kuri këtu. Këtu ka jetu lokja apo ka lind, ma mirë me thonë, në këtë vend. A ne për balë është fshati Lojme, balë për balë me Belën. Kjo është belja e epërme ku jemi këtu neve. Ndryshe është edhe belja poshtme, thash. Te belja epërme kanë mbet vetëm shtëpitë e vëllezërve apo fëmijëve të djemëve të vëllezërve të lokës. Ja, duke ecë rrugës. Furgoni na solli deri aty. Tash diku një orë, pra afërsisht do të ecim kom përpjet.